cu la chitară zviuela organiza un concert, ditet de diaspora 2016. Një gju, një këm, të muzikojm së bashku. Marim pjes talentor nga Kosova dhe diaspora. Koncertin bëhet me datë 28 korek 2016 në Bibliotekën Kombëtare në Prishtinë, ora 17. Drejtor artistik Naser Dula, sponsor medial Radio Televizioni i Kosovës, për krahur nga Ministria Diasporës Kosovë.